Fëmijëve jo pordhur deputetëve të Kuvendit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti u dërgoi nga një dhuratë gjatë ditës së sotme. Megjithatë, është një deputet e opozitës që ja ktheu mbrapsht. Në këtë moment do ta ndjekim këtë çast. Sot, sapo jeta në Kuvendin e Republikës Kosovës, e gjeta këtë dhuratë. Një çokoladë dhe një kartolinë. A dini se nga kush është? Nga Albin Kurti, i cili është qëndruar me babadimër. Dhe unë nuk mund të pranoj çokolata nga Albin Kurti, i cili rolin e kryeministrit e ka qëndruar me babadimër. Paksion kryeministri në Kuvend, në anën temë nështë, po vëdu mja këty, sepse nuk e pranoj në dhuratë nga babadimër i Kosovës, ai i cili nuk është në gjendje të siguroj proteza për invalidët e luftës shërbimtare. E tri shkronjë.